Evangjeli Veli shkroi historinë në pesh ngritje, nuk vonon urimi i kryeministrit Rama. Pas suksesit historik të Evangjeli Velit në kampionatin europian të pesh ngritjes në Tiranë, ku shpall kampione, nuk ka vonuar urimi i kryeministrit Edi Rama. Kryeministri ka postuar në rrjetin e tij social Facebook momentin kur Veli ngre me sukses peshën 95 kg dhe shpërthe në lot, ndërsa salla dhe skuadra e saj shpërthejnë ovacione. Ja dhe postimi Ramës. Kampionati europian i pesh ngritjes në Tiranë. Pesh ngritja shqiptare, Evangjeli Veli është pallur kampion Europës për peshën deri në 95 kg. Të bashkuar, jo të ndarë, Shqipëria ardhmja jonë. Ska kohë për pushim, shkrua Rama.